Pra mi që jemi spostuar në këndin e orës intervistës së mbrëmjes, do të bisedojmë sonte me zëvendës kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, njëkohësisht deputet i kësaj force politike në Parlamentin Shqiptar, zotin Petrit Vasili. Zotin Vasili, mirë se erdhët, mirë mbrëma. Mirë se u gjej. Fakt, tashmë që ka përfunduar dhe procesi dhe gjithë çdo diskutim është mbyllur, vëmendja shkon normale tek majoranca e re, mënyrën si do të qeverisë dhe çfarë do t'i ofrojë shqiptarëve. Po e quajmë se ka kaluar një muaj nga bashkëtesa, bashkëqeverisja, PS, LSI. Pavarësisht se jo aktive, por si ka qenë deri tani, apo shkon drejt harmonizimit plot projekti qeverisës që do të kenë dy partit politike? Besoj që ky nuk është një problem, nuk ka qenë dhe nuk do jetë një problem, sepse besoj që forcën e ti qoftë sinkronizimit politikë, qoftë bashkëndarjes së sfidave, por edhe të ideve kryesore, normale për dy forcat majta, besoj që u testua dhe u provua një aksion politik shumë të rëndësishëm, por edhe delikat, si që ishin në zgjedhjet e 23 qershorit, përfundimi me një sukses, absolutisht pa dhe mund të quajmë spektakolar, ishte provë që ky mekanizëm i bashkëpunimit politik funksionon më së miri, dhe sigurisht edhe ato të thosha dyshime të ngritura nga media më tepër apo të tjerë më parë, besoj që janë davaritur tërësisht, dhe kjo është projekti i krijimit të qeverisë së re, sikurse e vutë re, eci me në rrugën e një sinkronizmi politik të orientuar nga qëllimet politike dhe nga objektivat, ku akomodimi i profileve partijake dhe individualiteteve ishte erdhi natyrshëm dhe përveç se shtoi vlerat dhe përmirësoi projektin e ardhshëm qeverisjes, nuk solli asgjë negative. Pra, ecën rrugën e një pozitiviteti dhe një konsolidimi të një bashkëpunimi që ecën dhe përparon. Kryesisht nga Partia Demokratike nga e djatha kanë ardhur disa qëndrime, sigurisht kritikuese, normal do të jetë opozita që do t'i bëj majorancës. Por ajo çfarë është vënë re, duke u nisur ndoshta edhe nga dy takimet të ndara që patën zoti Rama me pjesëtarët e kabinetit që vinë nga Partia Socialiste dhe zoti Meta bashkë me disa drejtuese dhe me anëtarët e kabinetit që janë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Zoti Berisha më njëherë kanë nxituar të shkruaj se e majta është me dy qeveri, qeverinë e Ramës dhe qeverinë e Metës. Ka një lloj unë kam thënë edhe tek kolegë të tjerë, miq të tuaj të të mit, studë tjetër, unë kam kryer një bindje që nuk i shkruan zoti Berisha më këto gjëra, sepse të paktën me njohin që kam për zoti Berisha, dhe sigurisht që politikan me eksperiencë të gjatë, më duke larg të qenit konstatime të thella, pe anë të atyre djelmoshave dhe vajzurinave që rrinë të shti dhe sigurisht kurojnë Facebook-un e doktorit, cili ka bërë një punë shumë të mirë që unë e pash disa fotografi që pushon me familje dhe besoj është normale mbas një 8 vjet qeverisje, kurse këto më duken në çapkëndëllëqe të këtyre vajzave djemë, për cilët sigurisht momentin kur edhe opozita do filloj të bëhet sigurisht ta marrë seriozisht këtë punë, sepse sigurisht edhe këto janë prova që nuk e ka marrë seriozisht akoma opozitën. Besoj do gjejë edhe njerëz përshtatshëm më serioz, shkojnë gjëra serioze, sepse këto janë kaq qesharaki si kalamulli, sa që edhe nuk e di, e meritojnë komentin apo jo, sepse besoj që shpallja një qeverie nga zoti Edi Rama, mirë kuptimi dhe mbështetje plot e LSI-s dhe Ilir Metës, dhe bashkëndarja një grupi punën që punon për program, që punoj për programin e qeverisës arshme, janë prova të një bashkëpunimi shumë të mirë. Shti, kjo se ka dy forca politike kryesore, nuk kemi thënë që ka pasi qeverisje me dy koka, Meta Berisha, apo jo. Nuk kemi thënë, bashkë, kom parë, në qeverisit në parë që kemi qeverisje për shumbull, Berisha në Arndoka, që ishë bashkë qeverisje. Besoj që këto janë. Ti lëmë këto gjera, se besoj që nuk janë të rëndësishme. Një gjatë, Zoti Vasili, duke pas parasysh edhe atë se çfarë diskutohet, kryesisht janë disa projekte që tashmë e majta në një qeverisje i ka prioritete. Po para se të flasim, duhet ndalem pak mos përfshirja e aleatëve të tjerë në kabinet. Ndoshta është një temë që është diskutuar më herët, por po aktivizohet me një ide që kanë për të krijuar një pol të ri politik aleatë që nuk u përfshin tek
e majta me disa aleat që, nuk, që janë tek e djata. E bën më të fortë qeverisjen pra përbërja vetëm nga dy partitë që në një farë mënyrë kanë marrë votën, janë votuar për qënë, apo e bën ndoshta do ishte më e fortë nëse do ishin përfshirë dhe aleatet në, në bashkë qeverisje. Që t'jemi korrekt, është një pyetje e cila është edhe kon spektrit më të gjerë, sepse pyetja juaj ngërthen një spektër më të gjerë, për fjalë formimin e qeverisjes në tërësinë e saj. I korrekt është një pyetje që shkon tek Edi Rama. Por, jo, flas ndërsimin tuaj. Do të thosha që këtë pyetje Edi Rama ka shtëruar me përgjigjen e tij në momentin e paraqitjes. Normal. Ku shpjegoi arsyet politike të ndërtimit të një qeverisje bazuar mbi një aleancë strategjike. Aleanca apo SLS-i është një aleancë strategjike. Do të thotë që s'kemi asnjë dilemë as dyshim. Ti lëm le të harrojmë emrin e Ilirmetës edhe të Edi Ramës. Po flasim për dy forca politike. Pa harresa që un po them është metaforike, pra harres figurative, dhe në parlament to parti tu thequra nga kjo lider ka një kapital elektoral absolutisht shumë të qartë dhe të rëndësishëm. Dhe marrja e këtyre përgjegjësive të rënda nuk janë përgjegjësi të lehta. Absolutisht. Një vend në, me problematika të mëdha ekonomike, të rënduara vit pas viti, me borxhet akumuluar, me një seri gjërësi që janë konsumuar gjërësisht, kërkon një veprim dinamik, po dhe një përqendrim të përgjegjësive politike, për një ndarje të qartë të përgjegjësive dhe kush do i mbajë ato mbi kurriz. Kjo e fokuson përgjegjësinë, ushton përgjegjësinë për para forca politike, para parlamentit, para popullit shqiptar që votoi dhe nuk i lehtëson misionin. Pra, kanë marrë përgjegjësi, kanë marrë ngarkesa të mëdha mbi vete, nuk është që u janë shmangur dhe në këtë mënyrë kanë bërë diçka që kanë shmangur dikë për të përfituar diçka. Kështu që mendoj, edhe shpjegimet që Edi Rama ka dhënë, lidhur me përfshirjen, me bisedimet, me aleatë të tjera, besoj që janë një çështje që e zgjidhin problemin. Por dhe do të thosha që praktikisht nga aleatët që kemi janë dy aleatë të tjerë, që përfaqësohen me nga një deputet, që është partia e përfaqësuar nga zoti Dule dhe partia e përfaqësuar nga zoti Froku. Dhe besoj që janë të gjitha mundësitë për ta ndjerë veten më së miri si protagonist politik, qoftë në jetën parlamentare e cila afron pozicione të rëndësishme, qoftë edhe nivelet e dyta të qeverisë të tjera ku partitë kanë mundësi të afirmohen gjërësisht dhe më së miri, dhe këtu besoj që nuk ka asnjë problem apo në një diçka që të imponoj seriosisht problematika lidhë me qeverisje. Duke pas parasysh prioritetet, zoti Vasili, në thelb, kush është, sigurisht vëmendja shkon të ekonomia, por në përgjithësi, kush janë sfidat që ju i shikoni si të domosdoshme të paktën për 100 ditët e para që kjo qeveri duhet ju ashtroj për para qytetarve si zgjidhje? 100 ditë që është një sfidë e, do të qonim, e disa veprime me emergjente që një majorancë e re duhet kryer për të vënë në vënd disa gjëra që e pengojnë atë të eci shpejt. Por do thosha që e rëndësishme është si e profilon vete në të 4 vjetët. Është votuar për 4 vjet, nuk është votuar për 100 ditë. 100 ditë që është një instrument utilitar për të shtiruar ngërçet të, do thosha, relativisht të vogla, apo relativisht të nivelit mesatar, por ngërçet e mëdha kërkojnë mandati 4 vjeçar. Nuk mund të qidhen 100 ditë. Kështu që u përgjigjës tuaj do t'jap, pyetjes tuaj do t'jap një përgjigje me dy pjesë. Në 100 ditë sigurisht sqarimi i qartë i çështjes financave të shtetit, cilat janë veprimet bazat financiare dhe fiskali duhet marrë me shumë gutë në mënyrë që të kemi financat në dorë dhe të mos kemi shturje të sistemit financiar dhe fiskal, sigurisht kjo është një prioritet. Dhe disa elemente të tjera masa të rëndësishme që kanë të bëjnë edhe me rendin, i cili ka shënuar gjarët një pasqyshme. Të tilla do jenë çdo sektor i madh do ketë masat e veta emergjente, arsimi me njërin krah, shëndetësia në krahun tjetër e tjera. Megjithatë, e rëndësishme është fiksohet në mendjen e njerëzve kjo gjë, që në 4 vjeçar qeveria do eci në dyshina. Në inkurajimin, frymëzimin, optimizimin e mundësive që biznesit të lëviz, të ecit, këtë kurajën që të ecë për para, dhe buxheti familjar të ndjej efektet pozitive. Në qofë se shqiptarë që punojnë, kanë punë më shumë, dhe në finansat familjare, në atë që quhet
buxheti i familjes. Kam shumë të ardhura. Dhe ndërkohë biznesi punon, sepse kjo është ky që gjeneron punësim, mundësi të ardhura. Kjo e curi vetëm mbi këto dy këmbë, pra mbi këto dy shina themelore, ky duhet të jetë dhe ky do të jetë edhe fokusi i qeverisjes së re. Qytetarë më të qetë jetojnë më mirë dhe një biznes i zhvillohet, ky është kapitalizmi i majorancës së re. Jashtë i kapitalizmit, pra një biznes dekurajuar, klientelist i monopolizuar dhe i buxhet familjar që rënohet për ditë, kjo do ishte e keqja e Shqipërisë. Ndaj, në këtë mënyrë dhe vetëm në këtë mënyrë, ne për këtë jemi votuar dhe këtë duhet të realizojmë. Sigurisht të tërë sektorët do kenë ecurinë e tyre sinkronë, do shënojnë reformat cilat do bëhen publike edhe në programin që 4 vjeçar të qeverisë, por këtu duhet të fokusi kryesor. Veprime emergjente 100 ditë para për normalizimin e disa elementeve delikat dhe ecim me këtë fokus deri në fund për të siguruar që në fund 4 vjetëve të kemi mundësi të themi shqiptarëve që duke pasur punësim më shumë, familjet tuaja kanë hyrë këto të ardhurë më shumë. Dhe në qoftë se sot një pjesë e mirë biznesmenëve nuk punojnë, nuk gjenerojnë të ardhurë, detyrohen të mbyllin bizneset, përkundrazi. Do të them pas 4 vjetëve që kaq mira biznese më shumë u vënë lëvizje dhe kapitali u zhvillua në këtë mënyrë dhe të ardhurat e mëdha kombëtare u rritën në këtë nivel sepse biznesi mori këtë inkurajim. Ky është shteti kapitalist. Funksionon biznesi, ka punësim. Zoti Vasili, ndoshta shumë kush pyet gjatë këtyre ditëve, duke pas parasysh tashmë të zyrtarizuar zotin Meta, kryetar të parlamentit të ardhshëm, duke pas parasysh se parlamentarizmi mbetet thembeli i demokracisë, prandaj është vota, prandaj janë zgjedhur ata për të qenë përfaqësuar. Kemi qenë shumë të kritikuar në mënyrën se si menaxhohet pra parlamentarizmi, zonja Topalli ka qenë kritikuar dhe raportet në përgjithësi kanë qenë kritikuese ndaj parlamentarizmit. Si do të jetë parlamenti në drejtimin e Ilir Metës? Shpesh e shohim si një dorë të fortë autoritare që drejton. Ilir Meta nuk është një dorë thjesht një dorë fortë. Nuk është ky koncepti. Është një politikan që në 360 gradë ka krijuar një vizion tepër të ri dhe unë do të thosha në kuptimin më të plot fjalës, ka emancipuar në themel politikën shqiptare. Shumë veprime të pamundura. Koalicione dhe aleancat pamundura. Takimet pamundura. Tabu dhe mure të ngritura. Ilir Meta ka dhënë provën në 10-10 raste që mund të rrëzohen, mund të ndërtohen ura komunikimi dhe eficienca e politikës dhe prodhimi politikës të rritet. Pra, Ilir Meta është një politikan në 360 gradë. Sot është në besoj në momentin më të mirë politik të jetës tij politike, në kuptimin e pjekurisë, sfidave të kaluara, sfidave të fituara, është drejtuesi projektit më të shkëlqyer të pluralizmit shqiptar. LSI-ja është një projekt i cili e lindi pluralizmi, e kam thënë shpesh herë, Partia Demokratike e Partia Socialiste ishin në kreatyrat e momentit politik vitit 91, parti e krijuar nga pluralizmi, që demokracia e polli, dhe që një projekt me një sukses cili u afirmua me sukses të jashtëzakonshëm, është një projekt i udhëhequr fillim barim nga Ilir Meta. Edhe ky njeri që udhëheq një projekt të tillë multiformësh, frymëzues, emancipues, është një ngjarje shumë më e rëndësishme politikës shqiptare që ndodhet në ka marrë përsipër detyrën shumë të vështirë të kryetarit parlamentit. Një parlament i cili ka pësuar në shumë momente shturje morale, moralit politik flas gjithmonë. Një shturje të gjuhës parlamentare, ulje të kualitetit legjislacionit, pra ka gjeneruar kaos politikë shqiptare. Nuk ka gjeneruar qetësi, nuk ka gjeneruar sqim, nuk ka gjeneruar cilësi legjislative për një shtet që mëton të jetë shtet europian. Si e tillë, kjo ka prodhuar çalesat më dha të qeverisës, sepse qeverisja është interpretuese e legjislacionit që prodhohet, dhe debati parlamentar në vend të japi politikës elemente të reja, i ka dhënë vulgaritet të reja, banalizma të reja, dhe ka qenë shpeshherë një mundësi që mediokër, që s'kan prodhuar gjë në jetën e tyre, të kenë mundësi të marrin atë mikrofonin e parlamentit dhe të në mirë kuptim, të themi të dërdëllisin në parlament. Që në Ilir Metës atje, që në momentin e marrës këti vendimi, është dimension i ri. Parlament serios dhe republika parlamentare që zhvillon seriosisht parlamentarizmin e vetë. Ne nuk kemi republikë presidenciale, ne nuk kemi monarki që mund të rrojmë qetë edhe mi parlament dobët. Themeli zemra jonë është parlamentarizmi. Parlamenti prodhon gjithçka që nga ligjet, akte normative, marrëveshjet ndërkufitare ndërmjet shteteve, pra gjithçka. Kualitetet e dobta të parlamentit, gjenerimi i politike konfliktuale, të egër, vulgare,
ka prodhuar këtë politikë që shpeshherë edhe është përbuzur nga qytetarët, edhe është refuzuar për tyre edhe me votë, dhe i kësishtë ka bërë shumë figura politike të shikohen dhe politikën si një keqe madhe këti vëndi, nërkohë që politika ka përgjësit më darë në këtë vënd. Ndaj, thënë gjithë kjo, është nga mesajët më të forta që bashkëpunimi politikë LSI PS ka dhe në vëndit duke ekulibrua politikën, duke edirama duke dhejduar qeverin dhe duke vënd më së fundi Republikën Parlamentare në salën dhe në ullit e veta në përmjet një personaliteti shumë të zot nga ana politike, po dhe me karakter të fort. Parlamenti kërkon që ndryshmëri dhe karakter të fort dhe eksperiencë politike. Nuk besoj se mund të kishte, nuk ka aktualisht politike shqiptare, një të dy cilir meta që ti investohet në këtë pozicion më fort dhe më mirë se sa i. Kështu që besoj që kemi arritur ato ekuilibra të domosdoshëm parlament, qeveri, dhe Republika Parlamentare i është këthyër emrit saj. Rezultati 23 qeshorit, zoti Vasili, ndoshta shumë njerëz që e kanë menduar para 23 qeshorit dhe koalicionin me Partinë Socialiste apo dhe mënyrën se si u investuar në këtë zgjedhje partia Lëvizja Socialiste për Integrim, ndoshta e kanë rimenduar edhe një herë atë idenë se është një parti pragmatiste. Ju thatë që është një prodhim i mirëfillt i pluralizmit dhe i demokracisë, partia Lëvizja Socialiste për Integrim. A do të jetë pra ta taruaj këtë pjekuri që e kaloi me shumë sukses dhe me rezultatin e zgjedhjes 23 qeshorit. Pra, të mos jetë më thjesht me etiketimin, okay, do vrapoj pas pushtetit, por do të mendoj të ndërtoj një pluralizëm vërtet real. Çështja e etiketimeve nuk ka qenë cilësi i LSI-së. Ka qenë cilësi atyre që vënë etiketa. Ata që kanë pasur kurajë të vënë etiketa ka qenë edhe ata mendje shkurtër. Po kështu dritë shkurtër, po dhe kështu analizë shkurtër, që nuk parashikonin dot dhe nuk e kuptonin dot një zhvillim që ishte para syve të tyre i LSI-së për të kuptuar rezultatin e madh që po prodhoi. Analiza shpesh e kapur, shpesh klienteliste, jo rrallë partizane, nuk është analizë dhe sigurisht edhe etiketat që prodhohen nga kjo analizë nuk janë të vlefshme. LSI nuk ka qenë një parti pragmatiste, ka qenë parti e parimeve të mëdha. Unë do të vjedh vetëm 2 minuta kohë. Patjetër. Tua shpjegoj përsëri me durim, sikur kam shpjeguar edhe dritë shkurtërve, mendje shkurtërve, analizë shkurtërve. Lindi sepse nuk ishte demokraci në Partinë Socialiste dhe luftoi për parimin një antar një votë dhe e para dhe e vetmja ishte ajo që e futi politikë shqiptare dhe Ilir Meta ishte i pari kryetar që u zgjodh me një antar një votë, ndërkohë që sot u zgjodh më pas Edi Rama, sot u zgjodh Lulzim Basha etj etj. Pra revolucionarizoi në parim jetën e brendshme politike të partive. Pagzoi veten me integrimin. Lëvizja Socialiste për Integrim. Zgjodhi në pikami parimore që integrimi është prioritet madhor dhe kësaj do të bëjmë shërbim, për këtë do sakrifikohemi. Në raport me krahat politik, nuk pranoi dhe nuk bëri në marrëveshje politike në vitin 2005, ku mund ta bëj pjesë e qeverisës, sikurse mjaft parti të tjera, dhe si parti e cila mori vetëm 5 deputet, po të ishte pragmatiste, nevoja mund të kërkonte të ishte atje, me Sali Berishën. Përkundëz, alianca jonë që me Partinë Socialiste në vitin 2007, dhe ju e kujtoni. Zgjedhjet lokale. Në vitin 2009 të gjithë e kujtojnë, atë t'i rikthejme, përsëri, nuk ishte një zgjidhje e pëlqyer, e dashur dhe kërkuar. Nga ne, rezultati elektoral, kryesisht intransigjenca dhe kokëforcia e Partisë Socialiste për të mos pasur një bashkëpunim politik, e prodhoi atë situatë dhe procesi i integrimit, të cilin ne e bëm kredo përpara se viti 2009 të vinte, kërkonte të kishim një stabilitet i cili na mundsonte liberalizimi e vizave, që u arri dhe ecjen e përpara për të realizuar atë pretendim që ne kemi një bindje goxha të shëndetshme që në dhjetor mund të kemi një lajm shumë të mirë për marrë statusin vendi kandidat. Pra dhe atëherë zgjidhja nuk ishte pragmatiste, po ishte parimore. Mund ta çonin vendin zgjedhjet parakoshme, nuk do të kishim liberalizim, do të hynim në greminë e krizës ekonomike që ishte tek pragu i derës, ku gjithsesi u përpoq të kishte një ekuilibër ekonomik të përmbajtur dhe kur kjo detyrë e imponuar nga rrethanat u zgjidh alianca jonë që me edhe alianca politike që me Partinë Socialiste. Pra nuk ka pasur asë një veprim pragmatist të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Lëvizjes Socialiste për Integrim, po të ishte pragmatist dhe mund të kushtëzon të Partinë Demokratike në kushtëdhënies sa vendimet saj, nuk kushtëzoi, që respektoi një marveshje me cilën kishë rënë dakord, pra dha dy standarte, të qëndruar të biparime dhe korektesës ndaj marveshjeve politike.
pra jo hajnim e marveshjet, mbaroj halin sot dhe iki nesër, po korrektes dhe seriositet e qëndrushmëri dhe parimet shëndetshme, ku integrimi vazhdon të mbetet themelor, sepse në një bot krizash dhe një bot ku hapja të shliron, energji po të shliron dhe kapital ekonomike, integrimi ishte vetëm përgjigje më mirë për këtë gjë. Dhe sot, ne kemi nevojë për të, sepse konteksti I krizës na kërkon hapje reciproke të huajve ndaj nesh dhe ne ndaj huajve. Ky dimension që integrimi ka fituar fal këtyre veprimeve të zgjuara dhe parimore të LSI-s, sot na bën që të jemi shumë më afër dhe më të hapur ndaj Evropës, dhe shqiptarët kanë ata të mirë veçantë që merren me biznes, kanë mundësi më të mëdha, ata që janë njerëz thjeshtë kanë mundësi të komunikojnë me njerëz të tjerë. Pra në të gjitha rastet nuk ka qenë asnjëherë një parti pragmatiste, po ka qenë një parti e parimeve dhe seriozitetit politik. Pikërisht në këtë raport, pavarësisht se numrat nuk I japin mundësi të diktojë asgjë në parlament, në çështjen e kartonave, por çfarë prisni nga opozita tashmë e djathtë, e drejtuar edhe nga një kryetar I ri, siç është Zoti Basha. Ju keni bashkëpunuar ngushtë në bashki. Sigurisht. Opozita ka detyrën e para detyrën. Është normale të jetë racionale dhe konstruktive, jo opozita kompromisit. Nuk ka. Oponent. Absolutisht, të jetë oponent e fort. Unë besoj që eksperienca 8-vjeçare në qeveri se në qeveri I jep mundësi që të bëjë një opozitë të kualifikuar, sepse është një opozitë që e njeh shtetin, sapo lë një shtet në duart, ku e ka qeverisur 8 vjet janë vite gjata në pluralizmin e brisht të vendit tonë, pra ka gjithë mundësit që tjetë një opozit cilësore. Po u prirë nga imaginata në vënd të realitetit, duhet një opozit qesharake. Sot për në këto ditë vere, opozita është nuk mund mërë të seriosisht. Sot, opozita shqiptare, e dal një 23 qeshori, sot bën një opozit imaginare. I duket sikur po bën vaksina profilaktike ndaj qeverisës së ardhshme, duke thënë se mos bëni këtë apo atë. Opozita serioze fillon e bën opozit në datën 10, 11, 12, ku vot besohet qeveri e re, ku paraqet programin e saj. Dhe që për programin, opozita mund të ketë vërejtje themelore, është drejtë e saj, mund të ketë për profilin se si mbrohet programi nga ministrat, është drejtë e saj që në 360 gradë të bëjë opozit. Por në këtë moment, po kritikon rep qeverisin e re, në kohë që të mërkur për të mërkur, ju transmetoni live, bletë e qeveris dhe I dojtë nga Zotë Berisha, të gjithë ne e vërteta është në nënqeshim, po si që ishtë duke qenë që sot janë këto tabletet dhe këto telefonat celular, shumë njerëz I ndjekin nga qatrat e plajit dhe është bërë një rektimi interesant për këto ditë verës, edhe vera ka qenë shumë nxehtë, edhe vazhdon tjetë edhe për javët që vinë, dhe bendoj që nuk duhet jetë një opozit që arkton njerëzit në plajit. Duhet jetë serioze dhe moment që fillon detyre e saj në parlament të bëj detyre e saj. Profilaksira tila se mos lëviz dikush nga puna, se mos dikush nërshon një pozicion, se mos kjo restrukturimi do sjellë të, se në do të ndalim, do bëjmë barikat, këto janë butaforira të një opozite të tej kaluar të vitereve vite më përpara. Sot është një politik tjetër, 20 ca vit pluralizëm ka ndryshuar gjërat, ka qenë normale, pra që eksperienca ka pas politika vitën parë, të bëjë dhe ajo lloj opozite, ajo konsumua si variant politik. Sot kërkohet opozitë me argumente. Po, vërtet, një majorancë vjet në vështirësi, kur cili do qoftë numri opozitës, s'ka rëndësi mund të jetë edhe 10 deputetat në sallë. Po ka një forcë argumenti e cila bind shqiptarët. Por nëse merren me fantazira dhe me imagjinat, atëherë kjo të bën vetëm qesharak. Zoti Vasili, faleminderit që gjetët kohë sigurisht në këtë periudhë edhe pak relaksi pushimesh edhe për politikën shqiptare të ishit me teleshikues të Ora News. Faleminderit. Është kënaqësi gjithmonë të kthehem e rikthehem te Ora News. Faleminderit. Nëruar miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në edicionin qendror të lajmeve. Kemi ardhur në fund edhe të intervistës së mbrëmjes. Ju kujtoj faqen tonë në internet oranews.tv ku keni